Viktimë. Po jo, jo, nuk jemi jo, viktimë, se nuk jemi ne viktima. Jo, jo, se ky është halli i madh. Ju vetë s'e quni veten jo, viktimë, jeni që fitoni. Po jo, jo, ju keni fituar. O, zoti Lubonja, mos u merr, jo, jo, mos i shiko bishtin dardhës, jo, se këtë the e the për PD, nuk e the për ne. Edhe për Mos ta pranoj dot që jemi viktima, jo. Të futa në korsinë e autostradës me gropa. Jo, viktimat e vetme, e di kujt jemi ne? Të dy partive të vjetra, po. Që bëjnë ligjin sipas dëshirës tyre për të penguar partitë e reja. Po, jemi viktime të kaluarës. Do të dish këtë që ne jemi viktime të vjetrës. Dhe prandaj mendoj që një parti si e jona vetëm nder i bën Shqipërisë dhe politikës, se në fund ditës ka nevojë që të shikojë nga e reja. Dhe e dyta që the se u ktheve prapë korsisë, po e the, ka një korsi që është bosh dhe ka një korsi që është plot me pengesa. Po problemi nuk është, se ca thonë, jo është makina, zoti Lubonja. Problemi nuk është tek makina, problemi është tek shoferi. Se shoferi që ka PD-ja nuk e i beson më njeri, nuk i beson më. Shqiptarët nuk votojnë më për politikën e vjetër. Sepse këto zgjedhje ishin ende mes PD-së dhe PS-së, fatkeqësisht. Pse s'ju votun juve? Dëgjo, ne kemi ne betejën e parë, zoti Lubonja, ne kemi fituar. Grup parlamentar Zoti Lubonja, ne kemi e kemi fituar betejën e parë se ne jemi në parlament. Po se zoti Lubonja, ja ku jeni ju 35 vite në ekrane po, shqiptare po. Dhe dilni këto zgjedhje dhe po. Ende justifikoni PD-n. Si justifikoni? Si do fitojmë ne, zoti Lubonja, kur ju kërkoni një forcë të re, forcë të re kërkon gjithë Shqipëria dhe përfundoni duke votuar partitë e vjetra. Po pse vetëm ne do e bëjmë? Sepse po ngeli ta bëj prap unë Agroni, Eraldi, ne deri këtu arrim, deri këtu arrim, nuk arrim dot më lart. A, nëse njerëz të tjerë duan të bashkohen e ta bëjmë këtë rrugëtim, po mund të arrijmë më tepër. Po këto ishin zgjedhjet e para. Ti atë që pret nga PD-ja këto zgjedhje, ti prisje nga ne. Herës tjetër mbaje mend se do marrësh më pak. Unë nuk kam dyshime që herës tjetër. Mbaje mend, mbaje mend. Për ne ka vetëm një mbaje mend këtë debat, se sa do marrësh herës tjetër. O zoti Lubonja, për ne ka vetëm një rrugë që është për t'u rritur. Për ne nuk ka hapa mbrapa, harroje këtë gjë. Varet dhe si të shkojë kundërshtari. Varet sa do bëjë PD-ja. Shiko, ne kemi.